Rikthehemi sërish në këtë pjesë të dytë të dashur miq për të kaluar në emocionet e tjera, po nga ana tjetër edhe për të diskutuar mbi çfarë të rinj, le të themi, i ka pritur këto ditët e fundit të shkollës, por zyrtarisht edhe të fundit të maturës. Duke qenë se kemi lënë pas një maturë të vështirë, ndoshta po nga ana tjetër ndoshta do të jenë të rinjt ata të cilët do të na e tregojnë më së miri, ashtu si kundërisht edhe Suele, një prej gocave që unë e kam pasur të ftuar edhe herë tjetër në Next, po tashmë për të diskutuar për si shkuan provimet, sepse më përpara thonim se si e po i prisni, tani si shkuan. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit që më ftuat. Flasim për maturën, deri më tani mund të themi që kishim atë idenë se si do shkojnë, po tani pas provimeve çfarë mendon? Kush është mendimi? Tani pas provimeve ndiem aq e qet, i kam kaluar dhe kur shoh Chelsea që dalin vazhdimisht nga portale të ndryshëm në Instagram dhe në mediat e tjera, që dalin Chelsea kontrolli përgjigjeve, unë thjesht një skip. Nuk dua t'i shohë diçka kam bër pres notën. Nuk dua t'i pak e qet për momentin. Do që t'jesh e qet. Po në të pesta provimet e katërt, pak se më është bër pesë fiksim nga imja që kemi bër 12 zgjedhje. Në të katërta provimet kam përshtypjen që njëri ndoshta nuk të ka pëlqyer apo të tjetri ke dalë më mirë. Nëse të bëj një double question. Po e vërtet. Ku mendove që shkëlqeve, ku mendove që çelove? Atëherë mendoj se mirë kam dalë matematikë në biologji dhe në anglisht, pse jo? Por në gjuhërsi mendoj se ka pasur një pak ngjarësi nga gjithë maturantët këtë vit. Që ishte disi pak e papritur. Ishim përpjekur, kishim mësuar, por le themi rezultati nuk kishte aty ku donim gjithsesi për nesh. Balzac ishte provimi. Po, Xhagorjori. Xhagorjori, një ndër veprat më të bukura ose ndoshta edhe më të njohura jo vetëm për maturantët, por edhe për gjithë lexuesit. E morët më thjesht ndoshta? Le themi që un fatikisht ishim përgatitur më shumë për autorët shqiptar. Dhe aty kishim vënë të gjithë fokusin ton. Dhe le themi kishim lënë pak më njëan disi këta se kishim menduar Xhagorjori, huaj nuk bie kanë rënë. Edhe unë Xhagorjorin nuk e kisha hapur fare. Patmirësisht që kisha mësuar mirë dhe kisha mbajtur mirë ato vitin e dytë dhe kur po shmendashin tezat të gjithë thoshin Xhagorjori, tani ishim wow, si ka mundësi. Por nisi testi, nisën pyetjet i bëm. Por fakti që ti kur mendon se ke dalë mirë dhe pastaj merr një notë e cila nuk është aty ku mendon ti që është, të mërzit paksa. Do të thotë me korrigjuesit apo ishte diçka e përgjithshme fatikisht, nuk mund ta përvetësoj, ishte diçka e përgjithshme, nuk e di çfarë ka ndodhur konkretisht, por presim ta sqarojmë, me datë rekordina kanë thënë për vlerësim që do bëhet, kështu që presim të marrim diçka më të qartë. Nuk dëshiron që të vazhdosh të marrësh atë notë që ti kishe në letërsi, si u vlerësove? 9.38. 38, po them 9.4. Nga ku prisja, po nga ku prisja më lart. Por që u mërzita në fillim se mendoja se ishte vetmja, ishte diçka që ishte tek unë, po pastaj kur konsultova me miqtë e mi thanë që ishte diçka e përgjithshme dhe pash një titull ironik nga portalet që thoshte çfarë po ndodh, të rinjtë shqiptar dinë më mirë gjuhën angleze se shqipe. Në sensin që ne gjithmonë dalim më mirë në anglisht se sa në gjuhë letërsi. Ku çalon? Mendon se çalon vërtet tek studentët, tek maturantët apo ndoshta është mënyra se si gjithmonë provimi i letërsisë asnjëherë nuk kemi shkëlqyer? Fatikisht do përmendja pak provimin e vitit 2020 që është bër ai me alternativa, që u bë shumë e madhe me turin. Por që aty ka qenë problem vetë hartimi i testit, që u bë disi e madhe, sepse ishte më shumë nga situata reale dhe logjika e kuptuar të nxënësit dhe formimit të nxënësit. Por mendoj që shumë e rëndësishme është dhe vetë nxënësit se sa ka arritur të përfitojë gjatë 3 viteve shkollore. Dhe nëse do ta konkretizoja personalisht mendoj se kam bërë një punë të mirë dhe pikërisht ai rezultati i cili më mërziti. Por për pjesën e anglishtes, gjumë e përdorur ose gjuha shqipe, mendoj se ne të rinjt jemi më shumë në kontakt në përditshmëri duke edhe komunikuar dhe kur bëjmë chat tekstojmë, përdorim fjalë të huaja. Tekstojmë chat dy fjalë. Sa po i tham. Jam bërë pjesë e jona, nuk mund të. Mua më vjen shumë keq për hir vërtetë sepse një ndër ndoshta personalitetet më të rëndësishme që gjithmonë ka folur për gjuhën shqipe ka qenë edhe profesori Edmond Dupja, pak ditë më parë u shpreh që është një ndër gjërat më të gabuara që po bëjmë sa i përket gjuhës angleze, që po e përvetson më shumë se sa shqiptarët. Do të thonë do donim që të jepnim një shembull krejtësisht të kundërt të asaj që ka ndodhur, por me sa duket ky është realiteti, ndonjëherë duhet pranuar, po të paktën ne japim ato mesazhin që duhet të përvetësojmë patjetër më shumë gjuhën shqipe. Lëm pas këtë provim që dukshëm nuk e qenë i bukur, kështu që mos flasim të gjëra të mërzitshme. Në të gjitha rezultatet që kishe në maturë, mendon që do të çën të dega që ke menduar për universitet se ka një rëndësi? Po, atëherë këtë vit fatmirësisht për ne studentët që preferojnë mjekësinë, është bërë provimi pranues dhe ai ka një peshë më të madhe ose ka peshën e vendosjes nëse ti do vazhdosh apo jo. Pra jo të gjithë që do marrin pjesë do mund të vazhdojnë, kështu që aty kanë të gjithë besimin dhe po akumulojnë le të themi të gjithë energjitë për të punuar fort për atë test. Provimin maturës mendoj se i kam mbyllur mirë përpos këtij që sapo folëm. Prisim rezultatet e dytë fundit, ku mendoj se kam dalë mirë, për pak ditë do dalin dhe gjithë përshëndetimet do jetë tek provimi pranues për mjekësinë.
Kështu pra, që ty mendoj se do fokusohesh më mirë. Do të thonë, unë mendova që më në fund mbaruat me provimet, po ti më thua që kanë dënie dhe shumë vendimtar. Është vera akoma. Akoma më mirë se je profilizuar aty kam përshtypjen, kështu që është okay. Lam pas edhe mbrëmjen e maturës. Dua ta diskutoj se i kam parë gocat tani nga Shënë Next, unë i kam pasur të ftuara, tani kam dhe follow në Instagram, po më duket vetë sikur kam qenë në maturë. Më bëhet pak nostalgjike, fustanet e bukura, nuk e di shkëlqenet. Si kaluat maturën? Herën e fundit më pyete për fustanin dhe unë e zgjodha po në fustanin. Që ti më thënë nuk kam që nuk i kisha lirë akoma, se ishin provimet. Por që shkoi shumë mirë, ishte le të themi finalizimi i të gjithë momenteve më të bukura të gjatë këtyre 3 viteve shkollë. Gjatë kohës ku bëshim gati, isha thjesht shumë chill, shumë e qetë. Okej, një mbrëmje mature, nuk është se do jetë më gjithë para çfarë. Rrugës për atje dhe në momentin kur ne u mblodhëm gjithë, le të themi ishte një emocion shumë i madh. Me vërtet po kuptoja se çfarë po ndodh dhe sa erdhi momenti i fundit që ti nuk je më në gjimnaz, nuk je më maturante. Ishte vërtet shumë e dhimbshme. Por çfarë mendon se do të të marrë më shumë malli, se që do të të marrë malli për të gjithë gjimnazin, ky është fakt, po për çfarë mendon që atëherë nëse do ta merrni vetë vetë çdo vit, ka qenë ndryshe, çdo vit ka ardhur duke u përmirësuar dhe duke ardhur akoma dhe më mirë. Por ajo gjëja që mua do më mungoj shumë është fakti që un kam qenë senatore dhe kam pasur një angazhim dhe një komunikim më të afërt me nxënësit e klasës. Dhe ato momente kur unë u shpërndaja lajmet ose kur ishim në punët në grup, në zgjidhjen e situatave problemore ose dhe jo vetëm aktivitete jashtëshkollore do të jem padyshim një pjesë që do më mungoj. Por edhe mos më ndjen ato kafet pas shkollës, të cilat janë pjesa më e ëmbël dhe më e bukur, sidomos pas provimeve që komunikoj. Po do të keni akoma ato kafet, por jo më atë stresin e provimeve. Jo, mos si provime, por kesh ato pengun emocionin që ti kujtojmë. A ka një mesazh që ndoshta Suela do dëshiroj që t'i jap të gjithë rinjve që vitin tjetër janë maturant? Atë automatikisht kam dy mesazhe shumë të rëndësishme. Un kam vllajën tim që është në vit dytë dhe po ja nisi tani t'ia le të themi t'ia përcjell si gjë. Mesazhi i parë që të gjithë të rinj duhet që atë informacion që marrin, ato mësime që marrin, t'i nxjerrin shënim dhe t'i kenë të dokumentuara në dosje. Do të jetë ndim shumë e madhe në provimin maturës, gjë që unë nuk kisha bërë dhe jam ndier shumë keq me veten. Mostra më thoshte, por unë nuk e merja parasysh, okay. Ai ju them pra, ato që merrni, nxirrini, mësojni mirë dhe do ndihmojnë shumë. Dhe së dyti shijojeni pas se stres, mendoni se është diçka që të gjithë do e kalojnë, për maturës janë një fazë në jetën tonë e cila thjesht do na çojë për një rrugën më të mirë për zgjedhur në të ardhmen tonë, kështu që na duhet pa guxim, besim tek vetja dhe shumë pozitivitet. Dhe gjithë ato valë shumë bukur. Edhe uroj që të kemi dhënë këtu mesazhe të dukura edhe për ata që na kanë ndjekur deri më tani. Unë falenderoj shumë që ishe me ne dhe ishe ndave një emocion kaq të bukur siç ka qenë mbrëmja e maturës, por edhe provimet. Faleminderit që më dha mundësi. Uroj që edhe publiku i Next jetë kënaqur në shoqërinë tonë. Ishte kjo pjesë e dytë e programit që mbyllet këtu me emocionet e maturës edhe mbi të gjitha për të rikthyer në pjesën tonë të tretë të emisionit me një temë tjetër shumë interesante, kështu që ju e dini çfarë duhet bëni, se unë them gjithmonë, mos u largoni nga ekranet.